Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësoren e dytë. Sot është e diel dhe jemi në javën e 20 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrim nga java e 4 e Psalterit. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O Dritrinia e lumnueshme dhe njënia kryesore, tani dielli zjarr tërhiqet, derdhe ndër zemra dritën. Në mëngjes me kangë të lavdeve, e në mbrëmje ty të lutemi, lumnia jonë ty lutëse, Lavdëroftë nëpër gjithë shekujt. Krishtin dhe Atin lusim, të Krishtit dhe të Atit Shpirtin, Trini e fuqishme s'bashku, për të gjitha ndiz të lutemi. Amen. Antifona e parë, Në shkëlqime të shenjta Ati të lindi para agimit. Aleluja. Psalmi 110, Mesia mbret dhe meshtar. I tha Zoti Zotit tim, rri në të djathtën time, derisa t'i vë armiqtë tu shtrojë për këmbët e tua. Shpirtin e pushtetit tënd Zoti do ta shtrijë nga Sioni, sundo midis armiqve të tu. Ty të përket më i larti pushtet në ditën e fuqisë sate, në shkëlqime të shenjta nga kraharori para yllit të dritës unë të linda. Zoti u përbetua, assesi s'do të pendohet, ti je prift për amshim, në mënyrën e Melkizedekut. Zoti është në të djathtën tënde, i dërmon mbretërit ditën e zemërimit të vet. Në udhëtim ujë do të pijë prej përroit, prandaj lart do ta ngrejë kokën. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Në shkëlqime të shenjta, Ati të lindi para agimit. Aleluja. Antifona e dytë. Lum ai njeri që ka uri dhe etje për drejtësi, sepse do të ngihet. Psalmi 112, Lumturia e njeriut të drejtë. Lum ai njeri që e druan Zotin, që kënaqet në urdhërimet e tij. Fara e tij do të jetë e fortë mbi tokë, do të bekohet breznia e të drejtëve. Pasuri e mirëqenie në shtëpinë e tij, drejtësia e tij qëndron në shekuj të shekujve. Ka lindur për të drejtët një dritë në errësirë, i butë e i mëshirshëm është njeriu i drejtë. I ëmbël është njeriu që përdëllen e huajon, punët e veta i kryen me ndërgjegje, ai askurrë nuk do të bjerë poshtë. Në kujtim të përhershëm mbetet i drejti, nuk i trembet lajmit të keq. E patrandshme është zemra e tij me shpresë në Zotin, të fortë e ka zemrën, nuk do të trembet, armiqtë e vet i bën për asgjë. Është dorëdhënë u fal skamnorëve, drejtësia e tij qëndron në shekuj të shekujve, balli i tij ngallit për nder. E sheh bakeqi dhe hidhrohet, me dhëmbë kërcëllon e vyshket, dëshira e mëkatarëve shkon huq. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lum ai njeri që ka uri dhe etje për drejtësi, sepse do të ngihet. Antifona e tretë, Shërbëtorët e Zotit të vegjël e të mëdhenj, lavdërojeni emrin e tij. Aleluja. Kënga krahason librin e Zbulesës kapitullin 19, Dasma e Qengjit. Aleluja, shëlbim, lavdi dhe pushtet Hyjit tonë. Sepse gjyqet e tija janë të vërteta dhe të drejta. Aleluja. Lavdërojeni Hyjin tonë të gjithë shërbëtorët e tij. Aleluja. Të gjithë ju që e droni të vegjël e të mëdhenj. Aleluja. Mbretëron Zoti. Aleluja. Hyji ynë i gjithëpushtetshmi, Aleluja. Le të galdojmë e të brohorisim, Aleluja. Dhe t'i japim lavdi Atij, Aleluja. Sepse erdhi dasma e Qengjit, Aleluja. Gati është nusja e tij, Aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Shërbëtorët e Zotit, të vegjël e të mëdhenj, lavdërojeni emrin e tij. Aleluja. Lexim i shkurtër marrë nga letra drejtuar Hebrenjve, kapitulli 12, rreshtat 22 deri 24 a. I jemi afruar malit Sion, qytetit të Hyjit të gjallë, Jeruzalemit qiellor, numrit të pamasë të engjëjve të bashkuar në festë, bashkimit të paralindurve, emrat e të cilëve janë të shkruar në qiell, Hyjit, gjyqtarit të të gjithëve, shpirtrave të të drejtëve që ia arritën përsosmërisë, Jezusit, ndërmjetësit të besëlidhjes së re dhe gjakut stërpikës që flet më mirë se gjaku i Abelit. Zoti është i madh, e madhërueshme është fuqia e tij. Zoti është i madh, e madhërueshme është fuqia e tij. Urtia e tij nuk ka kufi. E madhërueshme është fuqia e tij. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjt. Zoti është i madh, e madhërueshme është fuqia e tij. Kënga ungjillore Magnifikat, Antifona. Erdha të sjell zjarrin mbi tokë e sa do të dëshiroja të ishte tashmë i ndezur flakë. Kënga e Virgjër së Lume sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë, Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit Hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajtë. Qe se që tani të gjitha breznitë do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua Hyji i gjithëpushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rrëzoi princat prej fronëve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duarthatë. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke e sjellë në mend mëshirën. Si ua pati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Erdha të sjell zjarrin mbi tokë, e sa do të dëshiroja të ishte tashmë i ndezur flakë. Lutjet e besimtarëve, duke u gëzuar në Zotin prej të cilit vjen çdo e mirë, t'i lutemi përzemërsisht. Dëgjoje, o Zot, lutjen tonë. Zotëri dhe At i gjithësisë, që e dërgove Birin tënd në botë për t'i bashkuar popujt në lavdërim të emrit tënd. Forcoje dëshminë e Kishës sate në mes të popujve. Dëgjoje, o Zot, lutjen tonë. Bëj që të jemi të rrënjosur në predikimin e apostujve. Dhe në harmoni me të vërtetën e fesë sonë. Dëgjoje, o Zot, lutjen tonë. Ti i do të drejtët. Kthejua të drejtën të robëruarve që pësojnë padrejtësi. Dëgjoje, o Zot, lutjen tonë. Liroji të burgosurit, jepu dritën e syve të verbërve. Ngushëlloji të dëshpëruarit, mbroji të mërguarit. Dëgjoje, o Zot, lutjen tonë. Plotësojau porosinë e fundit të ndjerëve. Bëj që nëpërmjet Birit tënd të arrijnë ringjalljen. Dëgjoje, o Zot, lutjen tonë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj, ti u ke përgatitur të mira të panumërta atyre që të duan. Ndikoje në zemrat tona dashurinë tënde, që duke të dashur ty në gjithçka e mbi gjithçka, t'i fitojmë premtimet e tua që tejkalojnë çdo dëshirë, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.